Një sasi kolosale ujë po lëviz drejt qytetit rus të Kurganit, tha guvernatori i rajonit Vadim Shumkov. Ai shtoi se lumi i tej fryr të bol dhe degët e tij kishin prodhuar nivele uji dy herë më të larta se në përmbytjet e fundit të mëdha, të regjistruara në 1994. Përmbytjet gjatë dy javëve të fundit kanë detyruar evakuimin e 10.000 njerëzve nga Kazakistani Verior dhe nga zonat kufitare të Rusisë. Ato po shkaktohen nga shkrirja e shpejtë e borës dhe akullit kombinuar me shiun e dëndur. Në kanalin e tij në Telegram, Shumkov u bëri thirrje të gjithë banorëve në zonat e kërcënuara nga përmbytjet që të largohen më njëherë nga shtëpitë e tyre, me nivelin e ujit që pritet të rritet deri në 11 metra mbi normalen. Kjo nuk është vetëm një përmbytje, por është një kërcënim i madh, tha ai, prandaj merrni fëmijët, të moshuarit, të afërmit që kanë vështirësi, të lëvizjen dhe fqinjët, e dërgojini në një stret të përkohshme ose tek miqt dhe të njohurit. Mblidhni dokumentet dhe sendet me vlerë. Kurgani, një qytet me më shumë se 300.000 banorë, është vendodhja e fabrikës ushtarake Kurgan Mashzavod, prodhimi i të cilës përfshin edhe automjete luftarake të këmbësorisë dhe tanke të lehta. Nga mediat e huaja ka patur spekulime se në një moment edhe kjo fabrikë mund të jetë në zonën e përmbytjes. Njerëzit në qytetin Ishim, më në lindje, gjithashtu janë urdhëruar të evakuohen për shkak të niveleve të larta të ujit. Petropavl në Kazakistanin Verior është prekur gjithashtu rënd nga përmbytjet e lumit Ishim. Një numër lumenjsh rrjedhin mes dy vendeve. Nivelet e ujit si në Ishim ashtu edhe në Tobol, që janë pjesë e sistemit të 7 më të gjatë në botë të lumit Ob, nuk pritet të arrijnë kulmin deri më 23 ose 24 prill. Fokusi është zhvendosur te dy lumenjt pasi përmbytjet në pellgun e lumit Ural shkatruan një pjesë të territorit rus dhe kazak më në perëndim javën e kaluar. Përmbytjet po përshkruhen si më të rëndat që kanë goditur rajonin në 80 vjet.